nuk dalë do të se jam në punë. A do vishtu të puna ime? Po ku ka njëri këtu s'kas një? A hajta. Jo, mbyllet ti pari. Jo, mbyllet ti pari. Jo, mbyllet ti pari. Zemër, mbyllet ti pari. Alo. O, Lepurush, kam i orë që e kam mbyllet. Unë po mendoja se ti bëjë romantikun. A, Jorëm, s'kam qeni mirë këto romantik, matematik, i kam pas dotër. Bravo, Jerë, komplimente, qeke, bukur lajbërëm, si top modelet e Viktorias. Pa të janë të shëndosha tani. Po mirë shoj që unë zdori me peshore, mi peshu, sa kile peshojnë. E kam pas... E kisha fjallin pra të të holat. Bravo, bravo, shumë bukur këtu, rëpt. Super lunch pasi një barë. Êshtë... Ti e përnarja? Që është? Êshtë bibliotek. E, vari lesht. Ti e... Ti e përnarja kësaj, apo qa? Po që përnare zeza, unë mendoj që duke shumë qarë që unë jam bibliotekarja këtu. Sa e të folë, rëpës? Po je gjithmonë apo me raste? Po ja, ka raste jam para dite, ka raste jam bas dite, sot jam gjithë ditën. The, rëpës, sa qërë dhe unë trastisi gjithë ditën me qenë? Pa ti jotë. Nese, varja, bukur, bukur, rëpës, lezeqëm. Po ju këto, qërën të këto librat, veç rrinë këto apo dhe i lezëmë? Se isha dhe pak në siklet tani e në terenin tim, se literatura është jeta ime. Është gjithë shka për cilën unë jetoj. është ajo që ka kontribuar shumë në empatin time, në aftësin time për të bërë introspekcion. Pastaj mos flasim për poezin, se poezia është pasioni, është epshi, është çdo gjë që unë përfaqëso. Po, droga, po e shkatron këtë brezit. O, kisha lasit që apo i bë droga këti brezit, s'di se sa thonë, se sa plasin. Nese, ma bëj kafe rëpti shishat marrë vetën se m'ka të shikletje. Êshtë bibliotek, nuk ka kafe këtu, po ti, ledzoj në i liber? Ledzoj liber, po mësa erda i ledzova një atre rëpti. Ledzoj, shumë. Pa më thua i liber në fundit që ke ledzuar. Të fundit? Po, ga që janë shumë rëpti, s'ma në menë. Mundohu, të fundit fare, këtë që ledzove tani në koridor. Po, shiko, unë kam ledzu shumë liber, për shemë kam ledzu libra në si të bësh vrasje pa lanë gjurëm, si të shmangër gjurëm të vrasjes, dhe kam ledzu librin si të lesh gjurëm të tjetëri të vrasje që ki bo vetë. A, të pëlqen artë i shdukje, si është shumë karizmatikë. O, ti shë që mos në acarome si shtu pjallë është ashtu. Po kë ofendon ti erë? Kë ofendon një erë, kujtë i thuaj, disa të bëje për, ti presë të kletu latë, se qënë përpjetë bashkë me lipa. Êshtë kompliment karizmatik. Shishan prapra, to ti shoqe. Se kena respekt për femrat, mos të bëshë shtu ofendime, shrop. Kingu, do të thot që je i kujdeshëm, i lezeqëm. Por gjithë se si, në qofë se ti do vazhdojsh këshu si flak baruti, lëri qik më gjatë fitilin, mos nga plasë tu direkt, se sa ke ardhur. Mirë, ke drejtë, të kërkoj shumë djesë, po kur gjëjsh që shtu shkroj, njështë të ka psikletir, e kam sensorin shumë gati, për me shpërthy. Më mirë ndrojmë temë, pra, flasim për poezin, se po ta shpjegoja dhe që parë, se me poezit dehem, me poezit për humbem. Dehesh dhe për humbë, që ajtë të folë, unë dehem kur pirë, edhe... Edhe zakonisht për humë krevat, rëpët, aty zdi qa bëj, rëpët, e gjëj vetëm rënkime. A të ta bëj një? Një rënkim. Një poezi. A, një poezi. A, të varinesht bëj e poezin, poezit janë bukra, rëpët, në poezit i kena qef, rëpët, në pëlqejnë. Kjo është vetëm për ty, se nuk e dikë të ndjesi më jepë. Por, vazhdo. A ta u deshën me afshe zjarë. Ajo, qapëkëne, a i kusarë. Shishi. Kura i ndo një mufë këja veshte,
Ajo kërcente në shtrat dhe qeshte. Oh. Ditën kalonin për bukuri. Natën, ajo flinte mbi gjoksin e ti. Shumë bukur. Kur e futën në burg atë, ajo sreshte. Në dritare qëndronte dhe qeshte. Shi, budalja. O eja këtu se më merë mali kaq fort për ty. Ty të thëra se do të vdesi, theshte. Ajo tumte kokën dhe qeshte. Në orën 6 ajo varë. Në orën 7 e kalën në varë. Në orën 8 ajo që e deshte, pinte verë të kuqe dhe qeshte. Puqë sa ratë se kese. Pinte verë dhe qeshte. A i sakrifikoj për këte kjo pinte verë qeshte, këtë Viktoria Dreqit, materialistja Dreqit, a i u varë për te kjo qeshte pinte dhe verë, zë razia. Po, në prishë ditë, bro. Që se unë jam pak dramatike dhe ti duke shje pak më spiritual, më fizik. Po. A mund të bësh diçka për mua më shiko, më përqo dhe më fut thellë në subkonshencën time dhe shkrepe armën e improvizimit mbi mua? Hera parë si ma kërkojnë bibliotekës. E kisha për një poezi. Po dhonë, për poezi të kisha robë. Zakonisht më kërku poezi në shpi, në hotel, në makinë, në ashensor më kanë nodhë. Më kanë kërku poezi në taracë, në pishinë, në plajshë. Po... Gjithë këto mbrëmje poetike në Tiranë dhe unë s'kam qënë eftuar? Do jesh këtë herë eftu me tyret. Por, të, mund bëj dhe unë një poezi, po unë do bëj poezi për Adheunër, me qenë se ishte festa komptares. Festa Adheut, si po, e këmëtarës. Adheut, po pra, festa Adheut. Okay. I poezi për kombin. Për Adheun, për Adheun, vetëm më thuaj një poezi tam të lutëm. Por, ti esim dhe syzet për respektër. Kur të shë, më sënë për pjetë. Je bukur rëptë dhe pse s'dukesh. Me zi po presë që sa më shpetë, në krevat ti të më futesh. Ku ishte Adheu këtu? Po që e të folë, më ropë? Po ne po s'deshëm njëri tjetërin si do du ma dheun, më i shoqe. Po s'deshëm veten si do na du në tjerët, ropë. Po s'deshëm krevatin nuk ka fmi. Po s'pati fmi s'ka familje. Po s'pati familje s'ka Adhe. Po s'pati Adhe, po s'ka Shqipëri, më ropë. Prandaj po them që është shumë e rëndësishëm fakti që ti sot vish nga shtëpia ime dhe të punojmë fort për Adheun. Pra unë do jem si një tip Jeanne d'Arc, do emërohen sheshe për mua? Nuk e di për emërimin e sheshe, por do jesh e rëndësishme. Unë do jem në histori për çlirimin e Adheut? Por ti sot në d'Arc të kontribosh drejt për Adheun. Për ty Adhe. Por për Adheun.